بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندرم الله عز وجل باتي هذا مشيرا الله سبحانه وتعالى كم محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلي نتيم بشكتتي ذن بتجيد أتاتشن ديكين ذا بسن روغا نتيرا دينا ديتنا رنجالس تندرور لزر بسي چه فلندرم الله سبحانه وتعالى چه نقا اوزونا قد دين تنا قد ايمان të mos aron asë njëri pej nesh, se ki udhëzim është dhurat e pastër dhe e shiltër nga ana Allahu Subhanu wa Teala. Dhe në çdo moment të ju vlazni, kur ta shohim një njeri i cili nuk falet, një njeri i cili pin alkohol, një njeri i cili nuk agjeron, të kemi friga Allahu Subhanu wa Teala dhe të mos e nënçmëm atë, nga se edhe ne dikur ishim në atë devijim, por Allahu subhanahu wa taala na nderoi dhe na udhëzoi. Thot Allahu në Kur'an: "Kedhalika kuntum min qabl, famanna Allahu alaykum." Edhe ju ishi të tillë dikur, mirë po Allahu me begatinë dhe mirësinë e tij ju udhëzoi dhe ju drejtoi në këtë fe. Wallahi ju vëllezni, ne nuk kemi asnjë lidhje farafisnore midis nesh dhe Allahut subhanahu wa taala. Me të vërtet njeriu punon vepra pe veprave të banorëve të xhenetit derisa nuk mbetet midis atij dhe xhenetit vetëm si një pallëmb, dhe për një moment e bën një vepër pe veprave të banorëve të xhenemit dhe hudhet në zjarr të xhenemit, naudhu billah. Andaj rruga ditë Allahu subhanahu wa taala është e gjatë dhe asnjëri prej nesh nuk e dije se si do t'i përfundon kjo jeta në këtë dynjë. Ajo me të cilën dëshiroj u vllazni që ta këshiloj vetën edhe ju në këtë fjali, është thënë një njëri për djetarëve të islamit, ku thot: "Inna Allahe Teala akhfa awliya'ahu bejna ibadih, fela të hkiran në min ibadillahi ahada." Me të vërtet Allahu subhana wa ta'ala i ka fshehur të dashurit dhe awliyat e ti në mesin e robërve, në mesin e njërzve. I ka fsheh ata dhe askush nuk i dije pos Allahut. Andaj kini kujdes dhe ruajuni e mos i nënçmoni njerëzit, nga se ju nuk e dini se cili prej tyre është prej evlijave të Allahut Azza wa Jall. Allahu Akbar. Që do thot o ju vllazni, çdo njeri prej nesh të prekupohet me veten e tij, edhe të mundohet që të përmirëson marrëdhëniet me Allahun subhanahu wa taala dhe lidhjen e tij me atë xhalla wa ala, dhe asë njëherë të mos mirimi me gjikimin e njerëzë, parasi se qështje e tyre është të kallahu subhanu teala, a është lugaritari dhe është gjyqtari i vërtet subhanu teala. Si shtot njëri për djetarve, a është Sheikh al-Albani rahimullahu teala, kër është pyetur për gjikimin e njerëzve, a i thonë të rahimullahu: "Nahnu duatun, wa lasna qudatun, ne imi thirës e nuk imi gjyqtarë. Ne Allahu subhanahu wa taala na ka krijuar që t'i thresim njerëzit në këtë dinë dhe në këtë iman, e jo që t'i gjykojmë ata." Vazhdon ky dietar i madh islam dhe thot: "Wa inna Allaha taala akhfa ridahu baina ta'atihi." Dhe me të vërtet Allahu xhalla wa ala e ka fsheh kënaqësinë e tij në mesin e urdhrave të tij. Andaj ruajuni dhe mos i neglizhoni urdhrat e Allahu subhane, nga se ju nuk e dini kur ta fitoni kënaqësinë e Zotit xhalla wa ala. Wallahi, ndoshta një njeri thot: "E kam të rande dhe të vështirë të qëmë të falim në sabah." O vla, ndoshta kënaqësia Allahut është në atë sabah unë tante. E tjetri thot: "Një vështirësi që ti respektoj prinderit." O vla, ndoshta kënaqësia Allahut është atë i ke respekti prinderve. E tjetri thot: "Nuk kom mundësi që ti mbaj lidhjet farefisnore, nga se kom problem me migjen edhe me dajen." O vla, ndoshtar kënaqësia Allahut është atë i ke lidhje farefisnore. E tjetëri thot: "Sunetet mbrenda ditës dhe natës e kum pak rande dhe vështirë që ti fal." O rubi Allahut, ndoshta kënaqësia Allahut subhanahu wa taala është në mesin e tyre suneteve. E tjetëri thot: "Wallahi, e kam rande dhe vështirë që të marr abdes edhe të lexoj Kur'an." O rubi Allahut, ndoshta kënaqësia e Allahut azza wa jall në atë moment ta fitojsh. Andaj dijeni se kënaqësia Allahut subhanahu wa taala është e fshehur në mesin e ibadeteve,
dhe ne nuk e dim se në cilin moment të arrim dhe të fitëm kënaqësinë e Allahut subhane. E vallahi, nëse kënaqet Allahu me ndonjëri prej nesh, ai nuk hidhërohet deri në ditën e ringjalljes. Nuk hidhërohet deri sa ta shohim atë subhane te ala për të na dhënë lumturinë e përjetshme në ahiret. Pastaj thot ki dietari, wa inna Allah ta'ala akhfa ghadabahu bayna ma'asihi fala ta'su rabbakum. Dhe me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala e ka fsheh hidhërimin e ti në mesin e gjunaheve, andaj kini kujdes mos i bëni mëkat Allahu subhanahu wa ta'ala. O ju robër të Allahut subhanahu wa ta'ala, ndoshta ndonjëri prej nesh thot, një shikim në haram nuk është problem, nuk e dish se kur të ta fitosh hidhërimin e Allahut azza wa jall. Një namaz që e lash nuk është problem, ta fal kaza, te nuk e dish se kur ta fitosh hidhërimin e Allahut subhanahu teala. Ndoshta një gibet, një përgojim që e bësh një vllau besimtar, te nuk e dish se kur ta fitosh hidhërimin e Allahut azza wa jall. Ndoshta një mos respekt ndaj prindërve, një ngjitje zani për mizanin e tyre, te nuk e dish se kur ta fitosh hidhërimin e Allahut azza wa jall. Andaj ruju se hidhërimi i Allahut është i fshehur në mesin e mëkateve dhe nuk e dim se kur të ta godasim atë. E lusim Allahun subhanahu teala që të na ruan pe hidhërimit të tij. E lus Allahun azza wa jall që të jetë i kënaqur me ne derisa ta takojmë atë subhanahu teala. E lus Allahun azza wa jall që t'ju përforcon në këtë dinë dhe të na ndriçon fytyrat ditën kur të ndriçon ata apo kur të nxihen ata. Elus Allahun subhanahu teala që t'na lehson kalimin përmi urrën e siratit, dhe elus Allahun azza wa jall që së bashku t'na takon në xhenetet e tij. Te bareke ve teala walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.